nuk kemi në një mosh, do me thënë adoleshenze që mund t'i bëjmë këto. Ne po flasim si ekziston se si ndodh. Mirë se djalërie, djalërie për shkak të çdo njeriu jo, absolutisht. Unë nisem ku do të shëvet. Jeni me prefiks dysh përpara, kështu që çdo njeriu kur niset për një diçka për jug ose për vetë për ai për flash vetëm për të kënaqur. Nuk vete për ide me atë të gatsmojmë ose të bëjmë. Unë kur në jetën time, të gjithë që më njohin, domethënë, ose më thon një gocë që unë kam gatsmuar, nuk e ka shansin. Unë mund të bëj një flirt me një gocë, po të gatsmoj të bëjmë ai manjaku, të bëjmë si mund ta quaj, veten i pështirt, i vetë ah, si janë sa gjë nuk i bëj. E kupton? Edhe zakonisht e kam pas gjithmonë, kam mënyrën time, po unë jam nuk kam ai tipi që të vi tani, jo po doli për verën, jo po duhet flirtes bën me një gocë. Po ta kuptuar si është atëherë kjo forma qoftë edhe e ngacmimit, qoftë ndonjë mesazhi. Me kamarinat funksionon zakonisht. E tha vet, e tha nuk të lë të vësh atë situatë. Nuk ka marrëra që punoj në jug, se marrin shumë bakshishe. Vërtet, sa është bakshishi që ka marrëri të çoj fjalën? Po tani në 20 lart duhet të jetë se s'bën besoj. Si fleti me lek, me euro, me të vjetra, me të reja. Po zakonisht po gjëra të vogla janë këto, jo me të vjetra po flasim. Po ideja është që nuk po flas po zakonisht çunat për gjithësi. Ka edhe goca, edhe goca, më kanë ardhur shpesh. Po patjetër, patjetër e kuptoj.